Përshëndetje mish. Kam diçka për t'ju them për sa i përket vendit ton, politikës ton, shtetit ton, ajdutërve ton, të gjithë. Dua ta them sepse boll, mjaft. Nuk kam me, nuk ja vlen me, sinqerisht nuk ja vlen me. Vajta në Shqipëri 4 ditë. Bileta e avionit do thonë ju e preve vonë, s'ka lidhje vonë apo shpet, 650 euro vajtjaj, 700 euro me të gjitha. Makina me qira, nga 16 euro, dita 50 euro, plus që nuk ta japin sa që të duhet ty, po duhet të paguash një ditë falas, duhet japësh 50 euro, se nuk lejohet 4 ditë, por duan ata 5 ditë, që 50 euro t'ja u falësh. Me pak fjalë gjak pirsa në maksimum. Përsa i përket linjave të tjera, duhet të bësh check-in-in online në qofë se ben 20 euro për njëri. Ke prerë biletën vete atje, shko pago 20 euro, thot, pasaj të ypësh në avion. Mjaft. Nuk u ka kuptime. Bol, të gjithë njerëzit po ankohen, të gjithë njerëzit, ore, zoti Rama, po qa e di ti mo, se jemi të gjithë me shpi bari neve që të vim atje dhe mos i regjistrojmë këto shpenzime kaq të mëdhaja, kaq të fliqura, të mos preokupohemi. Qa e di ti, se jemi pasunik neve dhe po punojmë ndërtima në abie kurizi, për 50 euro. Si guxoni mo, qa njërës jeni mo, jeni, ore jemi shqiptar, nuk jemi tuaj ne që na pini gjakun këshu. Qarë beni këshu mo? Po turp mos, nuk ju vjen turp. Turp të keni, po ta dini këtë që, që gjitha këto gjera që po beni, do t'i paguani, sepse nuk do vinë me, as shqiptarët, as tuaj, sepse 50 euro dhe 100 euro sa zloni në Shqipëri, nuk të shkel me njëri. Mbaj një mend që po dëmtoni gjithë Shqiprin, gjithë turizmin. Ska për të shkelur me njëri. Pik, ka që kisha për të tenë.